Ukraina ka kërkuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndihmë shtesë të sigurisë sipas një transkripti të bisedës telefonike ndërmjet ministrit të mbrojtjes së Ukrainës Valeri Heletei dhe sekretarit amerikan të mbrojtjes Chuck Hagel, që është zhvilluar më vonë. Zoti Hagel është përgjigjur se qeveria amerikane do ta shqyrtojë këtë kërkesë nëpërmjet ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Kiev. Kjo kërkesë u bën në periudhën kur janë intensifikuar luftimet ndërmjet trupave të qeverisë dhe separatistëve në pjesën lindore të Ukrainës, afër vendit ku është rrezuar aeroplani udhëtarëve të Malajzisë. Shtetet e bashkurat Amerikës japën qeverisë Ukrajina së 33 milion dolar në ndimu shtarake jovë dhe keprurse.